بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد فيلميش فالمدرم الله عز وجل i cili na i lecoj dhe na mundsoj që të qëndrojmë pran ati. Ska nder ma i madhë dhe ska begati ma e madhe se Allahu Azza wa Jell ta mundsoj të qëndrojsh pran Zotit tanë. Ku Allahu Azza wa Jell e ka shpalos në këtë muaj begatin dhe rahmetin e ti. Bujari Allahut Azza wa Jell është palos. Lumi ata të cilët din të qëndrojnë për në Zotit të tyre. Të lumi ata të cilët arrin në këtë Ramazan të kuptojnë se kanë regullu nefsin e tyre. Ledhë të ndërshëm, si që ka orë në hadithet të shumëta, se Ramazan Allahu Azza wa Jell prangos shejtanit. Pra Ramazan Allahu Azza wa Jell prangos shejtanit. Me gjitha ta, nëse mormi një statistik, se njerëzit nga punë të liga, thuaj se veç 3% largohen në Ramazan. Pra Ramazani qëfar në bani me dije? Ramazani si duket për në ban me dije se mos le e le fejfajet shejtanit. Nëse shejtanit deri tash i ka pas fajet, tash për ju pys, në Ramazan kush i ka fajet? Transmetoni Imam Tirmidhiu tregon se në Ramazan lidhen shejtan të mëdhej dhe shejtan të veqen për pos nefsit e nefso e marat të mbisu për pos e lakmija e nefsit ash e zgjidht. Tash në Ramazan sëm po qëndron para Zotit tanë. Në Ramazan sën për le hujet e këshia. Në Ramazan prapë Allahu gjuna për ban. Ramazan s'po mund me kon i kujdeshëm për qatë namaz. Ta shku që i ka fojt? A shejtoni ati? Pra Ramazani në izbuloj. Ramazani shpaleusi. Se na fajet që e pas mi dhënë të editash shejtonit, a i pas ka pas faj. Mirë po fajnë matë madhë na e pas mi fos. Se dhe Ramazan, prangosën dhe lidhen shejtan me gjitha ta ne ku jemi paran Allahut Azza wa Jell. Për atë vledhë dhe ndërshëm, Ramazani ka arë me regullu njeri unë si njeri. Ramazani kanë thonë ashtë sikur i përngjet këmishës së Jusufit a.s. që u pat pikëllu Jakubi disa vite. Një më thmi kishte përpara. Mirë po, i mungoj ke një thmi, ma i dashur i ti, Jusufi. Kure në hati, erën e Jusufit dhe kure arrin këmisha, ja këthen shqimin Jakubit. A do të ketë ki Ramazan si këmisha Jusuf? Për dikan po. A o për dikan i pekët pjerde dhe më shumë. Kujt i pekët pjerde në Ramazan, s'ka ditë mo që ja këthen ati shqimin e zemrës e ti. Kush s'ka mundësi, ta frenon vetën e ti, ta banë vakëv vetën e ti për Allahut Azza wa Jell. Kuska arsuk se arrin
Knajnësin dhe ambëlsirën e ibadetit në Ramazan, nuk e di se ki njeri kur prit që të rikthehet shiqimi ti. Sigur njoni cili bjen shi, del jasht edhe nuk lagën bëta. Sa i nuk lagën në shi, ku ka më lagë. Se i në bazen dhe nuk lagët, ku ka më lagë. Pra thonë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çfarë mendoni? Çka mendoni ju? Sikur të ketë një lumë, çdo njëri prej jush pra në derës vetë. Dhe ki njeri, për çdo ditë kur shkon të shpija, duhet me ina për lumë. In lumë dhe delandej, pa qetërë. Tha ati njeri 5 herë që i banë dush, 5 herë që i në lumë. A mund mi metë dhe një lumë? Tha në Rasulullah, a i njëherë mu lumë, pasrohu. Po 5 herë, s'ka shonësa. Tha kështu janë namazët për njeri. Namazi a që e hek drishkin e zemrës. Namazi a detergjenti, varikimi, që njëriut lomin e zemrës ja hek, lomin e shpirtit ja lërgon. E kuptove pse ti shejtoni nefsi jotë, që ki karini që shëqëron gjithë një, s'ka dëshirë që të përqëndrosh namazin tanë. Ka dëshirë që dëbën gjami edhe tula një për mas telefonin. Telefonin gjami? Me ka një lidhë? Kjarë mu lidhë me ka? Ala në Facebook? Ala në TikTok? Ala tanë kër kjarë në gjami, mos e arra vetën. Sa është një ajet i rrezikshëm, ajeti më i rrezikshëm Kur'an. E di cëllë ajet? Thot ato kër arru në vetën e qire, Allahu i arrojë ato. Që shka mundësi njëri me arru vetën? A i ka arru se ku ka arru. A i ka arru me trup. A me zemën, me shpirt jashtë. Allahu a janë shumë përtale. Allahu i këshirë njërës ku kanë qeli iftarë. Allahu është i prekopum a i me përtale. Që shka mundësi njëri ju? Me arën shpirë në Allah, me gjendru për Allah, dhe mi thonë Allahu Ekber o Zotë, për një me ti e ma i madhi, a më pe i Facebook i pak ma i madhë se ti. A pe telefoni ma i madhë. A pe të rjetët ma të mojë. Para mendojnë se sa Allahu ka vlerë zemrë tonë, një kafe, një makjate ashtë shumë ma e madhë se Zotë i jëtë. E kuptohet pëse Allah së përgjigje ti? E kuptohet se ki metën pa martu? Që 40 vetë s'kam kismet së në të dalë. E kuptohet? E kuptohet pëse punët e tua nuk të ratohet? Se makjata, kafja, ma e rëndësishme ashtë të ti se Zotë jëtë. U paskonë Zotë jëtë ma i ndashë. Ma i rëndësishme? Allah a zvogjel ashtë prezent. A ma i nuk ashtë makjatë. Ashtë kafë. E në gjami, shtëpiti Allahut Azza u Gjellë. Kër në ta, ka me lek që kanar në hadithë dhe pejgamberit Allahut grumbullohen, që Allahut Azza u Gjellë bëhet gati të krenohet me ti. Sa të bëhet gati ki për jashtë? Se di shka kërkom më jashtë, nuk e di. Asune se kam kuptu, Allahut se kam definu. Katër e qatë jepë selam, kur të shish me vrapë. Do të që cigarja jote është ma rëndësishme se Zotë jëtë? Cigarja ma rëndësishme se Allahu jëtë? Cigarja jote ma rëndësishme se kërkesat dhe nevojët e tu? E pasa i thuet që Zotë jam të ju lipë moti, amo sa punë mu hek belat, sa punë mu hek sprovat, sa punë gjemë mu më drejtu, sa punë rejët mu marësu, ato bolë bilet mare janë kundra qëshije ti. Për këtë arsi e vledhë të ndërsh. Allahu Azza wa Jall Yahya Salaj Salam, i vetëmi për nga merë, në dunjo, që ka ardhë i ri. Këtë për nga mërët, ka në ardhë prej në 40 vjetë. Dhe unë mendojtë se edhe Isai për në 40 vjetë. Isai Salaj Salam për në 40 vjetë. I vetëmi për nga merë,
që Allahu Azza wa Jalla ka graduar çish i ri është Yahya. Allahu Azza wa Jalla dhe Yahya edhe pse i ri. Allahu Azza wa Jalla ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa. Ka thon o Yahya merë librin Allahut jo me kuvat me shtrëngim, me seriozitet. Me e fejën tonë me seriozitet. Mos u ban laraman fej. Pak jashtë pak brenë. Merë fejën tonë me seriozitet. Këshire që ka ban feja jote i batet i jote zemrën tonë. Qëndro, kom nuk dorojnë, muj kam të tuë. Muj e nefsin tanë, se betej jashtë me nefsin. Shejtanat u krijën 3%, 97% me vetë. Për këtë arsye, s'ke mundësi ti pini për një natë këtë nefs me drejtu që ishtë duhet, për shkak se Allah u ka mundësi për një qas me të drejtu, ama me po të ju se cëli e ka për një me, cëli si të bo të mirë, po su bo, shno, shno. Nuk ka kështë në shno, shno. Po ti, nëje pikën e sinimit, se këtë Ramazan ka me liru qafën teme për zjarëm i gjenemit. Zjarëm i gjenemit që Allahu Azza wa Jalla ruajt, tha një honi, tha babën tem kam punu me një minier. Keni punu me babën tem bashkë në Egjipt. Bashkë me babën tem, bashkë ati ku shkrinje që liki. A besoni, tha babës tem, tha 60 vetë, i ka rëshit koma dhe ka ra ati ku shkrinje. 3 sekonda viç e kam po babën tem të u bo plumë. Ki zjarë i dunjohës, një pjesë e 70 pjesëve gjenemit. Ki kur qënës? 3 sekunda babën teme e kam pavich, tu u bon avull. Cëli për ju shka mundësi me përjetu këtë? Cëli trup mundet mi përbalu kësaj? Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jalla ka dhe kadesh shumë. Sara kadesh, kadesh që neve të nashpëtoj këtë zjarë. Kadesh të Allahu Azza wa Jalla jo të nashpëtoj veç, po as erën, tas erën e gjenemit mësë janë hodhë. Ka thonë për jamëri Allahut, agjerimi një ditës, pra nëse e pëhakin, agjerimi një ditës, 70 vetë të largonë zjarëmin e gjenemit nga ftire jutë. Një ditë me agjeru për Allah, 70 vjetë. E po ka elemente që qojnë gjenem prapë, anë i se 70 vetë lartë të afrojnë, të janë gjënohet. Ka thonë për jamëri sallallahu alaihi wasallam, ku shban namaz note në veçanti në Ramazan, në i thëjmë tarawi, tarawi ku shi falë për Allah, që dronë me imamin deri në fund. Në një tha, po une po kam qef mu falë në shpi, për atan s'pe falë i vitrin, fale vitrin me imam. Për çka këse ka thonë për nga meri Allahut, ku shi që ndronë me imamin deri në fund, i falën të gjithë mëkatët që i ka bon deri atit. Pasaj dhe shpia falë ka di ka di dhe nuk falë vitrë mu, se s'ka di vitra me një natë, një vitrë. E patë për qëllim me falë, apo se patë për qëllim me falë, qëndro me imamin deri në fund. E lusim Allahun Azza wa Jalla, që Allahu Azza wa Jalla të i hapë zemrat e rahmetit, Allahu Azza wa Jalla në i hapë zemrat, në i dashuron atë që e donë Allahu, në i dashuron një badetin, kja qelësi dhe kja detergjendi pastrimit të shpirtrave, që mos dalmi pastaj për Ramazanit dhe themi, se i ka fajt filoni dhe aloni, ne i kanë shmi fajtor, se Allahu krejti i boni për neve, me gjitha ta prap, ne Allahu nuk në gjithë, nuk në pa, neve si qpat, dëshirë Allahu me në pa. Lusim Allahu në zvogjel, që Allahu azvogjel të ne i pranon i badetet, lusim Allahu në zvogjel, që Allahu të sëmuri tanë, Allahu të shëron, të vdekur i tanë, Allahu azvogjel të më shiron, dhe lusim Allahu në zvogjel, që shpirta dhe zemra ton të prezentojnë pranë Allahut Azza wa Jalla siç na ka hije wa qulu qouli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.